Ky episod u mundësua pjesërisht nga Unika Concept, projektues dhe prodhues kabinete kuzhinash. Zgjidhje unike nga Unika Concept. Miq të pasqyrës shqiptare tungjatjeta. Me që shpesh më keni dëgjuar që ta qel emisionin me tungjatjeta, sot dua ta ndaj me ju sekretin se pse e përdorun këtë përshëndetje të vjetër që do të thotë tu zgjat jeta. Unë nuk e mbaj veten për puritan, domethënë për pastërtor të gjuhës shqipe, por me fjalën tungjatjeta kam dashur të sjell në emision sadopak respekt për traditën shqiptare dhe gjuhën shqipe, aq më tepër që në thelb kjo fjalë është një fjalë formim shumë i bukur, me një brendi të thellë dhe me një përdorim të gjerë, si në Shqipërinë e Veriut, përfshirë Kosovën, në Shqipërinë e Mesme, po ashtu edhe në Toskëri dhe Labëri. Me pak fjalë, tungjatjeta është një përshëndetje shqipe që pasqyron traditën shpirtërore shqiptare dhe që i bashkon shqiptarët. Pra, si të thuash, është në harmoni edhe me qëllimin e këtij emisioni një orësh. Dhe tani le të njihemi me përmbajtjen e episodit ton të 819. Në fillim do të kemi një kronik mbi takimin që u mbajt më 6 maj në zyrën e shoqatës së Torontos me shkrimtaret dhe autoret Sanije Gashi dhe Eglantina Mandia. Mëtej do të vazhdojmë me një blok njoftimesh komunitare. Do të vijojmë me një dokumentar mbi lumin e Niagarës, si dhe do të kemi një segment nga arkivat tona të viteve të kaluara. Si zakonisht, në mbyllje do të kemi edhe një segment muzikor, por në fillim 2 minuta publicitet. Me rastin e shlirimit të Kosovës dhe festës së Fiter Bajramit, më datën 17 qershor prej orës 19 deri në orët e vona, organizojmë mega mbrëmje në Mississauga në Kanada, ku do t'ju argëtojnë këngëtarët e mirënjohur të estradës shqiptare, Ismet Bexheti dhe Miranda Hashani, të përcjellur nga instrumentalistët e mirënjohur Murat Ismaili klarinet dhe Afrim Spona me sin. Çmimi për të rritur është $50, kurse për fëmijë $20. Organizatorët e mega mbrëmjes janë Alpi Painting, Old Mill Cafe dhe Niti Tiles. Ju mirëpresim. Nëse blini ose shisni shtëpinë me zonjën Irena Bendi, përfitoni deri në $5,000 renovime falas ose cashback. Zgjidhje të përshtatura sipas nevojave, fushat profesionale marketingu dhe një etike admirueshme. Irena Bendi e palodhur dhe e përkushtuar ndaj klientit. Mrakovic's Fine Foods, i themeluar në vitin 2003, gjithnjë në rritje dhe vazhdimisht me prodhime cilësore dhe të shijshme, mishi, buke, ushqime importi nga Ballkani dhe Shqipëria, gatime të ngrohta, byreksi dhe ëmbëlsira të traditës. Këtu përdoret vetëm mishi lloj AAA, si dhe qindja të Ontarios. Gjatë gjithë këtyre viteve Mrakovic's Fine Foods, me shërbimin e mirë dhe përkushtimin deri në detaj, ka fituar respektin e mirë a klientëve shqiptar dhe njëkohësisht mbështet rregullisht emisionin ton. Me mira klienti kanë besuar orges hysit për mbushjen e ëndrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, orges hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyrjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges hysi, një besim i përligjur. Kërkoni një agent shitblerje pronash në Oakville, Mississauga ose Toronto, kontaktoni Stella Gjergjin. Ajo punon me një tim që ka arritur një numër të jashtëzakonshëm shitjesh. Një gjë është e sigurt, keni të bëni me profesionistë të mirëfillt. Ju mirëpres të më kontaktoni. Më 6 maj 2018, në selinë e shoqatës së Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze të Torontos, me nismën dhe moderimin e presidentes së nderit të kësaj organizate, zonjës Ruki Kondaj, u organizua promovimi i krijimtarisë së 2 autoreve shqiptare, gazetares dhe autores Sanije Gashi nga Kosova, me të cilën u komunikua nëpërmjet Skype-it, dhe shkrimtares ish mësuese zonjës Eglantina Mandia me banim në Windsor e pranishme në takim. Merrte pjesë edhe sekretarja e parë e ambasadës së Kosovës, zonja Blerta Ademi, si dhe nderi i kombit artistja Lili Cingi. Veprimtaria organizoi me rastin e ditës së nënave, pra Mother's Day, dhe me këtë rast shumica e të ftuarve ishin gra dhe vajza, një pjesë e tyre drejtuese dhe veprimtare të shoqatës. E ftuar edhe deputetja e Ontarios, zonja Laura Albanese, që në zgjedhjet e qershorit përfaqëson Partinë Liberale.
Veprimtarinë e qeli zonja Ruki Kondaj, e cila kishte përfshirë në program edhe lexime nga krijimtaritë përkatëse nga të dyja autoret. Sanije Gashi është ndër të parat gazetare femra në Kosovë me një veprimtari profesionale mbi 50 vjeçare dhe krijuese të admirueshme, duke patur gjithmonë në fokus dhe në zemër çështjen shqiptare dhe të drejtat e grave shqiptare. Kjo vjet re edhe në botimin Serbian Crimes, një përmbledhje dëshmish rrënqethse nga krimet serbe gjatë luftës së viteve 98-99. Kurse shkrimtarja Eglantina Mandia nga ana e saj u paraqit me librin Lamtumira e mjellmës si dhe Fytyra e dashurisë, nga i cili u lexua edhe një fragment i shkurtër. Në dy segmentet në vazhdim do t'japim disa nga pikat më kulmore të takimit. Na ndiqni. When something so hurtful as a war happens, it is the women, it is the children that suffer the most. And we're the ones that usually bring it back together. We're the ones that mend the pieces as women. So thank you for having me. I'm sorry that I cannot stay for the entire event this morning. Unfortunately, my time is being managed by minute, but I'm glad I could be here. Thank you for this gift. I will cherish it. Për mua libri autore Sanije Gashi ka peshën e vet, po aq sa memoriali heroina në qendër të Prishtinës. Me këtë rast dua të falenderoj zonja Ruki Kondaj, këtë shtyllë të kulturës së aktivizimit të komunitetit tonë të diasporës në Kanada, e cila na ka mundësuar këtë aktivitet në emër të shoqatës në Toronto. Patjetër falenderim të veçantë për autoren zonjën Sanije Gashi, e cila ndodhet virtualisht e shpirtënesh mes nesh. Gjithashtu vlerësoj pranin dhe autorës së mirënjohur shqiptare, zonjës Eglantina Mandia. Ndërsa gjitha grave të pranishme ju uroj ditën e nënës dhe ju dëshiroj gjitha të mirat. Ju falenderit për vëmendjen tuaj. Sanije Gashi, gazetare, publiciste, editore, luftëtare për emancipimin e gruas. Është ndër të parat gazetare shqiptare dhe më e njohura që bën gazetari aktive plot 53 vjet, e cila arriti të bëjë emër me konsiderat përmes shkrimeve që kishin për qëllim ngritjen e gruas shqiptare në çdo pikpamje. Është themeluese e 2 revistave, Kosovarja dhe Teuta. U lind në Prishtinë, ku dhe kreu të gjitha nivelet e arsimimit, 8 vjeçaren, shkollën normale, shkollën e lartë pedagogjike në Universitetin e Prishtinës. Profesionin e gazetarisë e nisi në shtator të vitit 1965 në revistën Zani i Rinisë. Në nëndor të vitit 1971, emërohet redaktore në revistën Kosovarja që doli në dritë po atë vit, kurse më 1975 emërohet kryeredaktore e saj. Këtë revistë e drejtoi plot 18 vjet. Në maj të vitit 1994, tashmë gazetare me përvojë, themeloi revistën e parë të pavarur për gruan dhe familjen, Teuta, e vetme e këtij profili jo vetëm në Kosovë. Sania, e cila gazetarisja kushtoi një jetë të tërë me përkushtimin të lartë gjatë gjithë kohës, u angazhua në dobi të gruas, mbështeti arsimimin e saj, të menduarit në mënyrë bashkëkohore dhe të lirë. Ngriti dhe trajtoi tema me interes, intervistoi personalitete të shquara, shkroi për përjetimet e rënda të grave shqiptare gjatë luftës së fundit. Sanije Gashi, ky emër që më emocionoi shumë sa pash online ribotimin e librit të saj Terrori 1998-1999. Një emër i madh që shkruan për të tjerët. Gazetarja me pen të artë e burgosur e regjimit serb 1992, e cila nuk foli kurrë për vete, dhe as e përshkroi në këtë libër historinë e saj të trisht. Kjo është e madhja zonjë e madhe e kulturës shqiptare Sanije Gashi. Kisha parë albumi fotografik të profesor Planës, që ne kemi promovuar, por kjo i kalon pritshmërisë, se pasohet në fakte reale të njerëzve të mbijetuar nga këto tortura, të pjesëtarëve të familjeve të tyre. Nga ky libër mësor, çfarë ndodhi vërtet në ato vite, se thuhet shumë, po kur i shikon direkt, se si nëna shikon vrasjen e fëmijëve para syve, fëmijët nënën e tyre, apo pjesëtarë të familjes, si shikon vajzat e përdhunuara të hedhura në puse masive, apo varre masive me kufoma të vdekure të gjalla. Nëna shtatzën të atyre që mbartën stresin e madh me vete, nga përdhunimet dhe heshtjen, ose ju nënshtruan stres të grave, të atyre që u burgosën apo kaluan nga një burg në tjetrin. Midis tyre kam njohur përveç Sanijen dhe zonjën simbol të rezistencës, zonja Flora Brovina,
të gjithë atyre grave që provuan turpërimi deri në çnjerëzore, të atyre që humbën sensin e të jetuarit, e shumë të tjera akte makabre. Një ftesë e përzemërt nga pronarët e Sarajevo Grill and Meat për të gjithë klientët shqiptarë. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase, njësoj sikur tua kishte përgatitur gjyshja juaj. Tradita e mirënjohur boshnjake në pjekjen e mishrave, byreku dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Lokali shërben në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shijen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill and Meat. Tony and Lady, two licensed mortgage and real estate agents with extensive business experience, now with one-stop shop services for home buyers and sellers. If you dream to buy your first home, finding luxury or investment properties, choose Tony and Lady. They will help you to get the property you want and find the best mortgage that is right for you. Lady is also a certified international designer with great experience in staging and decoration. Get Tony and Lady and make it simple. Get the quality you deserve. Call today. Bukuria estetike e një shtëpie është e pandarë nga mobiljet që i shërbejnë rehatisë dhe stilit të jetës së vetë pronarëve. Është një kompani shqiptaro-kanadeze e specializuar në prodhimin e kabineteve të kuzhinave që bën pikërisht këtë. Quhet Unika Concept. Nëse ju, ndërtues investitor ose pronar shtëpish, keni një vizion për të bërë diçka unike, atëherë Unika Concept ka një zgjidhje të personalizuar, matje, projektim dhe prodhim. Unika Concept merr gjithçka përsipër me siguri dhe krenari. Do të përshëndes dhe t'i falenderohem zonës së shkafët, Ruki Kondaj, e cila ju përboj sot në Toronto. Me kënaqësi të veçantë e përshëndes edhe shkrimtaren, publiciste, zonjën Eglantina Mandia, që unë e quaj zonjë Angel nga Tirana. Çfarë të them për përmbajtjen e këtij libri lufte që e përjetuam. Lufta po nuk shpjegohet, lufta përjetohet. Ne e përjetuam që të mund ta shpjegonim. Prandaj ato shpjegime lufte u përfshin në librin Histori të Tmerit, dosje krimesh, rrëfime të grave, që doli vite më parë. Ky libër është i sajuar nga rrëfime dramatike të grave që përjetuan tmerret e luftës pikërisht në familjet e tyre. Dhe të gjitha këto gra e vajza që rrëfyen për ngjarje tragjike, paraqesin histori rrëqese, veçan ato që përjetuan peshën e rrugë të poshtrimit, të shkatrimit personal deri në çnjerëzim, që ishte kulmi i përbuzjes, i turpërimit, që treti përgjithmonë kuptimin e jetës. Gratë e paraqitura në këtë libër, dëshmitarit të dramës së përjetuar, janë nga rajonet të ndryshme të Kosovës, prej nga mblodha historitë e tyre, siç thuhet nga dora e parë. Çdo rrëfim është i rëndë, i veçantë dhe meritës. Mbasi si dëshmia më e mirë të gjalla përjetimeve të vlagëve dhe të shkatresës njerëzore, do të shërbenin fjalët e nënës shqiptare të zonës Clinton Tankove, siç e përmendi zonja Ruki. Kam parë kaq tmerr, saqë nuk dua të kem më sy. Pse i përmblodha rrëfimet e grave dhe të vajzave në këtë libër dhe cili është qëllimi i këtij botimi? I përmblodha për të paraqitur e për të kuptuar më një drama e Kosovës. Dokumentim ky drejt për drejt që duhet të mbetet pjesë e historisë Kosovës për brezat e ardhshëm, që të mos harrohet një periudhë e rrënjë e shqiptarëve nga një regjim i egërsër dhe që të mos përsëritet. Ky është qëllimi i këtij botimi. Përfundimi më i mirë i gjithë librit do të ishte thënia ambasador Dvokit, i cili e shkroi parathënien. Unë mund të përmbledh rëndësinë e asaj që do ta lexoni më tej, me 2 fjalë, kur më. Për mua, ky libër është pjesa më e rëndë e përvojës personale, por dhe më domethënëse të gazetarisë time. Është kënaqësi e rrallë promovimi në këtë mundi, përjetim që ne kam provuar asnjëherë. Do të jetë një nga kujtimet më të veçanta në përvojën time publicistike dhe gazetareske gjysmë shekulli. Prandaj edhe një herë ju falenderoj nga zemra
të gjitha juve zonja që mund pjesë sot e këtu. Ju falemderit. Në vitin 2002, Eglantina botoi librin me tregime Arratia e zogjve, i cili u përkthye në gjuhën angleze nga Jonja Tamburi. Këto libra autoria i ka sjellë për t'u udhëruar fëmijëve të shkollave në Toronto. Dashuria e madhe që ka fëmia për prindrin është treguar në këtë tregim. Po e lexoj sa shpresoj t'ju jap një çik emocion ashtu siç kam dir vet. Në të vërtetë unë nuk kam shkruar asnjë letër ty, prindi shtrenjtë. Kjo është letra e parë, më e çuditshme, sepse po shkruhet nëpër këto hapësirat larta kozmike, në ditën kur i gjithë rruzulli pret eklipsin e diellit. I don't know, nuk ka qenë, ndoshta ka qenë dita e eklipsit të diellit a ditë që ka shkruar Eglantina. Prindi dashur, që ruajte brenda vetes dy ndjenjat më të thella njerëzore, baba dhe mëm për ne. E di që kam qenë fëmijë dëshiruar dhe i pritur si ujët e pakët. Fjalë e bukur kjo në gjuhën shqipe, që po tingëllon plot drejtërima, si në ato ditët e netët kur ju të dy në kulmin e rinisë e bukurisë i luteshit Zotit t'ju aplotësonte dëshirën për një fëmijë. Zoti u tregua zemërgjerë, ai u bekoi me gjithë dashuritë e botës. Ai tha, qofshit lumtur bitë e mi. Dhe ju ashtu qet, askush nuk qe me i lumtur e i dashuruar, në një kohë kur dashuria ishte disi prallë, jo vetëm në Shqipërinë tonë të vogël, djepin e shtratin tuaj, po në të gjithë botën e madhe ku po densoheshin rreth zeza që do të merrnin jetët e bardha. Bota e madhe këtej dhe andej kontinenteve shkundej nëpërmjet ëndrave, shpresave, thatësirave, tërmeteve, krizave ekonomike, luftrave që s'kishin mbaruar, traktateve që s'kishin përfunduar, ku peshkaqenët kërkonin gjatë tek të vegjëlit, tek të dobtit, tek të rriturit, ku qetësia s'qevet se një gënjeshtër e madhe, një mashtrim i madh. Po ju ishit të rinj, e fati që me ju. Shumë breza shkojnë e vinë në këtë botë, po jo të gjithë gjejnë dashurinë. Shumë sfiliten e ropaten, gënjejnë veten, po në fund e dinë se jeta u ka ikur në përduar. E gjithçka e magjishme, e gjithë përpritshme, ka fluturuar bashkë me vitet më të mira. Po jo për ju të dy, ju që të zgjeturit e Zotit, që pa caktuar dashurinë dhe lumturinë tuaj, aq të shkurtër, po dhe aq të ndritshme, si spektakli yjor i natës së Shën Lorencit. Po u kujtoj tani një largësi kohe, vendi dhe nuk gjej asgjë tjetër të ngjashme me tuajën. Trashëgimia që lat për dy çupza tuaja të vogla, mbetu pengu i juaj kësaj jete. Ju na la dritën dhe shkëlqimin në shpirtin tuaj, energjinë diellore. Sa të jemi gjallë, do jeni të pandar nga ne. Kështu, ju u shndruat u bët ndërgjegja jonë e vetme, para së cilës japim llogari për të mirën dhe të keqen. Jeni qortusit dhe ngushëlluesit tan, që nuk na lini të plakemi, sepse ne e ndjejmë veten gjithmonë fëmijë para jush. Ajkuna ishte dhimbja e madhe e ndrydhur në kullat e jutubinës. Ajkuna ishte pritja e gjatë, pambarim, priste muin, priste të birin. Ajo e donte krishnikun, atë kishte frikë për të birin. Diçka janë të afërta kudo, ajkunat e lugjeve të verdha, dhe bora e madhe arrëndonte ahet e çatinat për t'i thyer. Njeriu ngrinte në ata kullnaj, ishte me të vërtet dimër i madh, si dimri i jutubinës, i Shqipërisë dhe i botës. Unë them që edhe unë kam bërë një farë gjëje, por Sanije Gashi është në pedestalin. Ajo është heroina. Dhe më ka bërë jashtëzakonisht përshtypje që atë monumentin atje që e kanë bërë, në kohë se unë kam qenë në Prishtinë, për këtë librin. Edhe Prishtina është me të gjitha fytyrat e atyre grave, që i ka një piktor, i kanë gjitur me njëra tjetër. Po t'i afrohesh, atë do shikosh fytyrat e gjitha këtyre të përdonuarve, të dhunuarave, po ndërtuar në një simur. Edhe atje ne kemi bërë dhe fotografi. Më ka emocionuar sepse ajo nuk fliste fare që ajo ishte shkaktarja që u bë ajo. Ka luftuar për këtë punë. Kështu që unë them që në jetë njeriu të bëj atë më të mirën, të jetë modest, edhe të jetë i lumtur në familjen e tij dhe ju them faleminderit shumë që keni ardhur në këtë aktivitet. Një minutë dhe përveç të tjerave,
Kemi edhe një heroin këtu. Një heroin tjetër, po ne nga jugu jemi kështu qik si tjeke zërin të lartë, unë kam qik tullë, ti e vlonjatë. Ti e vlonjatë që thua vupt, unë jam përmetare, kam qik si tullët, po. Por edhe ne me bëjmë diçka, si të shoh. Ju faleminderit shumë. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat e kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Beqiri. AG Windows & Doors ju fton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmime të arsyeshme. Këtu çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows & Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Nëse po organizoni festë familjare, dikush duhet gatuar për ju apo jo. Për ditëlindje, takzime, fejesa, dasma apo veprimtari komunitare, Alba Catering & Events ju zgjidh problemin me zgjedhjet e larmishme, buzhi ndërkombëtare dhe shqiptare. Telefononi Rudinën. Brungalo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungalo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja, 10 vjet në shërbim të komunitetit. Teleshikues të nderuar, për shumë nga ju ndoshta nuk përbën lajm që në festivalin e fundit e Eurovision që u mbajt në Portugali, Shqipëria u paraqit me këngën Mall të këngëautorit Eugen Bushpepa. Por për një gjë jam i sigurt që pak për jush kanë patur rastin ta shohin videon e re muzikore të përgatitur me këtë rast nga organizatorët e festivalit. Sot ne do ta shfaqim atë për herë të parë, por në fillim disa njoftime komunitare. Me rastin e festës së Fitër Bajramit, Bashkësia Shqiptare Islame në Toronto ju fton të merrni pjesë në piknikun që do të mbahet më 17 qershor 2018, ditë e diel, duke filluar prej orës 11 të mëngjesit. Adresa 256 Centennial Park Road në Etobicoke, pra në Centennial Park zona 5, që në këtë hartë është shënuar me shenjë të verdhë. Do të ketë ushqime të traditës shqiptare të përgatitura nga Old Mill Pastry në Mississauga. Me rastin e shlirimit të Kosovës dhe festës së Fitër Bajramit, më datën 17 qershor prej orës 19 deri në orët e vona, organizojmë mega mbrëmje në Mississauga në Kanada, ku do t'ju argëtojnë këngëtarët e mirënjohur të estradës shqiptare, Ismet Bexheti dhe Miranda Hashani, të përcjellur nga instrumentalistët e mirënjohur Murat Ismaili Klarinet dhe Afrim Spona Mesin. Çmimi për të rritur është $50, kurse për fëmijë $20. Organizatorët e mega mbrëmjes janë Alfi Painting, Old Mill Cafe dhe Niti Tiles. Ju mirëpresim. Zonja dhe zotrinj të rinj dhe të reja, shoqata Albanian Families Association of Toronto ju fton në turneun e përvitshëm të golfit AFAT Open Annual Golf Tournament. Ky është viti i 5 që ky turne organizohet me shumë sukses, por nuk është fjala thjesht për golf, sesa për të shijuar motin e bukur, për të shoqëruar me njerëz të njohur dhe të rinj, dhe ç'është më e rëndësishmja me bashkëdhetar si ju. Turneu është i hapur për cilin do, për fëmijë mbi 13 vjeç, gra dhe burra. Sponsorët janë gjithashtu të mirëpritur. Organizatorët ju sigurojnë që nuk do të zhgënjeheni. Siguroni biletat përpara datës së shënuar në ekran në mënyrë që të përfitoni një zbritje të konsiderueshme. Ky segment u mundësua nga Old Mill Pastry në Mississauga, gatime dhe ëmbëlsira të traditës, dyqan ushqimor si dhe catering. Niagara Falls, ose në Shqip ujvarat e Niagaras, janë padyshim një mrekulli e natyrës fuqiplot, një vend i magjishëm, një magnet që tërheq çdo vit nga e gjithë bota me 10 miliona vizitor.
njihen në shumës si ujvara sepse në fakt janë 3, pavarësisht se të treja janë pjesë e të njëjtit lumë. 2 prej tyre ndodhen në anën amerikane të kufirit mes Kanadas dhe Shteteve të Bashkuara. Ato janë ujvara amerikane dhe ujvara velloja e nuses, të cilat i ndan nga njëra tjetra një ishull fare i vogël. Më e madhja dhe botërisht e njohur edhe si më e bukura është ujvara e patkojit, pra në anglisht Horseshoe Fall, pjesa më e madhe se cilës shtrihet në territorin kanadez. Lartësia e saj është 57 metra dhe në pikun e vet, sasia e ujit që bie poshtë është 6400 litra në sekond ose 168.000 metra kub në minutë. Po nga vjen dhe ku shkon ky ujë i kristalt që këtu, për pak sekonda shndrohet në një mjegull të gëzueshme. Në fakt, uji që rrjedh drejt ujvarës dhe ai që vazhdon mëtej udhën përgjatë grykës së thellë të krijuar gjatë mijëra vjetëve, nuk është gjë tjetër veç se një lumi i Niagarës që lidh 2 nga 5 liqenet e mëdha të Amerikës së Veriut, liqenin Erie në jug dhe liqenin Ontario në veri. Pesë liqenet e mëdha janë krijuar gjatë epokës së fundit të akullnajave. Lëvizja dhe shkrirja e akujve gërreu relievin dhe krijoi masa të mëdha uji që kërkonin një shtek drejt oqeanit. Rreth 10.900 vjet më parë, ujvarat e Niagarës nuk ishin këto që shohim këtu, por një katarakt i vetëm rreth 11 kilometra më në veri, pikërisht në këtë vend që sot njihet si Queenston. Shkaki i zhvendosjes së ujvarës drejt jugut është erozioni që e ka gërryer shtratin e lumit me një ritëm prej 91 cm në vit. Ky ritëm është ngadalësuar në vetëm 30 cm në vit pas ndërhyrjeve që janë bërë nga njeriu gjatë viteve 50 e këtej, duke e ngadalësuar kështu me 3 herë fuqinë e erozionit. Një kalkulim i thjeshtë na tregon se pas 50.000 vjetësh, ujvara do të zhduket, pasi ajo gradualisht do të zhvendoset më në jug, duke humbur gjithë lartësinë e vet deri në takimin përfundimtar me liqenin Erie. Në këtë foto duken qartë ritmet e erozionit në 350 vitet e fundit dhe disa shënime mbi gërmimet e bëra për të ulur fuqinë gërryese të ujit. Në fakt, historia e ujvarës dhe ajo e lumit në këto 100 vitet e fundit nuk është gjë tjetër veç se një betejë e njeriut për të gjetur drejtpeshqimin mes fuqisë së pandalshme të natyrës nga njëra anë dhe nevojave të njeriut për prodhime industriale dhe bujqësore, si dhe për argëtim. Qysh në fund të shekullit të 19 u kuptua qartë dobia e madhe e ujvarës për të prodhuar energji elektrike dhe përdorime të tjera. Siç duket edhe nga kjo foto e vitit 1901, industria e anës amerikane e përdorte gjerësisht ujin për nevojat dhe përfitimet e veta. Gjatë atyre viteve, në të 2 anët e kufirit u ngritën disa hidrocentrale të vogla dhe të mesme, që më vonë u lanë vendin disa më të mëdhave. Në anën amerikane duket hidrocentrali Robert Moses, kurse në anën kanadeze Adam Beck Complex 1 dhe 2. Nëpërmjet një sistemi të ndërlikuar kanalesh, kryesisht nëntoksore, ato furnizohen pikërisht me ujin e lumit të Niagarës nga disa drejtime, siç mund ta dalloni edhe në këtë skicë të thjeshtë. Është interesant për t'u përmendur se mesatarisht 10% e ujit të Niagarës përdoret për nevojat e hidrocentraleve. Por vëllimi i përdorimit rritet me disa herë gjatë orëve të natës, dhe kjo bëhet me qëllim për të mos dëmtuar kështu bukurinë e ujvarave gjatë orëve të ditës, kur ato vizitohen nga turistët e shumtë. Këto rregullime i nënshtrohen zbatimit të një traktati ndërkombëtar të nënshkruar mes 2 vendeve në vitin 1950. Ky traktat siguron rrjedhje të vazhdueshme dhe të qëndrueshme të ujit gjatë gjithë vitit. Sigurisht, njerëzit kudo në botë e lidhin emrin e Niagarës me bukurinë e saj natyrore më shumë se me çdo gjë tjetër. Kjo ka bërë që industria e argëtimit të zhvillohet ndjeshëm. Kompani private ofrojnë udhëtime të shkurtra me anijet e tyre, për shembull Maid of the Mist ose Hornblower Cruises. Këto anije shkojnë deri në afërsi të ujvarës kanadeze.
Për amatorët e adrenalinës së lartë, nga ana tjetër, ofrohen ekskursione me skafe të shpejtë përgjatë rrjedhës së vrullshme të lumit. Një nga argëtimet më të bukura në zonën e Niagarës është edhe udhtimi me këtë teleferik që përshkon një distancë 580 metrash nga njëra anë e bregut në anën tjetër, pikërisht aty ku lumi bën një kthes të fortë, duke krijuar një gjit të bukur në formën e një bërryli. Jemi 61 metra mbi nivelin e ujit dhe po ecim me një shpejtësi 7 km/h. Po kalojmë tani kufirin amerikan, por vetëm pas pak sekondash do të rihymë në Kanada. Ky është i vetmi kalim kufiri amerikano-kanadez ku askush nuk të kërkon dokumenta udhtimi, megjithse kufiri ka përcehet 4 herë, 2 herë në vajtje dhe 2 herë në kthim. Teleferiku njihet ndryshe edhe si teleferiku spanjoll, sepse projektuesi i tij ishte një spanjoll, inxhinieri Leonardo Torres Quevedo, i njohur në të gjithë botën për shpikjet e tij të rëndësishme, mes tyre makineri algebrike, telekinon që ishte pajisja e parë e kontrollit në distancë, si dhe për kompjuterin e parë në botë. Uji është burimi i jetës, ndaj dhe lumejt jo rastësisht janë burim i civilizimeve. Në zonën e Niagarës kjo duket ngado që hedh syt. Kudo sheh mirëqenie të krijuar nga harmonizimi i punës njerëzore me bujarinë e natyrës. Përgjatë bregut verior të lumit të Niagarës deri në kufit e qytetit St. Catharines, shtrihen vreshtat e mirënjohura si dhe plantacionet e frutikulturës. Ktu prodhohet verë që vit pas viti është pranuar me shumë sukses edhe në tregjet ndërkombëtare. Në fund të rrjedhës së lumit, në grykderdhjen e tij në liqenin e Ontarios, vizitorë të shumtë shijojnë panoramën shplotëse. Në anën amerikane të bregut dallohen muret e fortesës së vjetër, dëshmitare e të vetmes luftë mes dy popujve fqinj, atë të viteve 1812-1814. Ktu jemi në anën kanadeze, në qytetin e cilësuar si më i këndshmi i të gjithë Kanadas, Niagara on the Lake. Një qytet historik me muze dhe teatro, por mbi të gjitha i njohur për lulet dhe ndërtesat e vjetra mbi 200 vjeçare të stilit kolonial. Ky qytet është një stoli më shumë që mbyll edhe gjerdanin e bukurive përgjatë bregut të lumit Niagara. Miq të sportit, dhe veçanërisht ju dashamirës të futbollit, po afron kampionati botëror i futbollit i 21-t i gjithsej. Prej datës 14 qershor deri më 15 korrik 2018, në 12 qytete të Rusisë, 32 skuadrat më të mira të globit do të ndeshen mes tyre për trofeun më të rëndësishëm në futboll. Me skuadrave pretendente për titullin janë Gjermania kampione e botës në fuqi, Brazili, Spanja, Anglia, Franca dhe Portugalia. Me këtë rast, O'Grady's Tap and Grill në College Street në Toronto, adresa tashmë e njohur për të gjithë tifozët kuqezi, ju fton t'i ndiqni të gjitha ndeshjet e këtij kampionati nga ekranet e lokalit. O'Grady's do të jetë gjithmonë i hapur. Nëse jeni dashamirës të skuadrave si Gjermania, Brazili, Anglia e tjerë dhe dëshironi të rezervoni si tifozeri në grup,
Telefononi në numrin që shfaqet në ekran. Futbolli shijohet më bukur me shoqëri dhe sigurisht te O'Grady's me pronar shqiptar. Kompania L Multi Drafting Design me pronar bashkëdhetarin Lek Selmani është në gatishmëri të klientëve shqiptar që kanë nevojë për këto shërbime. Projektim për ndërtesa të reja dhe ekzistuese deri në 3 kate, si shtëpi, zyra, dyqane, restorante dhe basemente. Projekte për rinovime dhe përmirësime banesash dhe ndërtesash të ndryshme. Vizatim teknik për ndërtim, leje ndërtimi dhe për pjesë makinerish. Çdo shërbim kryhet në përputhje me ligjet dhe kodet e provincës dhe të vulosura nga inxhinieri i ndërtimit. Këshillimi paraprak ofrohet falas. Ndonjëherë njerëzve të mirë ndodhin gjëra të këqija. Për fat, Conte Jazwa Lawyers është gati t'u ndihmojë kur keni nevojë më shumë. Për gati 2 dekada, Conte Jazwa Lawyers ndihmon njerëzit e ndershëm që kanë pësuar dëmtime serioze fizike ose psikologjike. Conte Jazwa Lawyers nuk punon për interesat e kompanive të sigurimit, as për bizneset e mëdha. Ata punojnë për ju. Telefononi sot te 416 544 0008 që jeta juaj të kthehet në rrjedhën e mëparshme. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjegjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Ju mirëpres për çdo nevojë që keni në lidhje me shëndetin e dhëmbëve. Më telefononi ose dërgoni email për një takim. Ofroj ulje për pacientët shqiptar. Icon Builders është një kompani shqiptaro-kanadeze e specializuar në ndërtime dhe rinovime banesash, përfshirë edhe shtëpi luksoze, si dhe në rinovime ndërtesash tregtare. Prej 17 vjetësh, kjo kompani ofron projekte moderne, cilësi të lartë punimesh, si dhe pajisje dhe mobilje nga më të mirat, përfshirë edhe prodhime shumë cilësore, druri dhe hekuri nga Shqipëria. Për një shtëpi të ndërruar, zgjidhni profesionistët që kanë vizion dhe përgatitje profesionale. Icon Builders, zgjidhni cilësinë që zgjat gjithë jetën. Më 2 tetor të vitit 2017, shqiptarët e kënduar, kudo në botë, humbur një njeri shumë të rëndësishëm të letrave shqipe, profesor Robert Elsin, një kanadez me origjinë gjermane, që një pjesë të rëndësishme të jetës së tij profesionale ja kushtoi përkthimit në gjuhën shqipe, kërkimit dhe studimeve shqiptare, aq sa është pranuar tashmë gjërësisht profili i tij si një albanolog i mirëfillt. Një nga prurjet më të rëndësishme të Robert Elsit janë regjistrimet zanore të dialekteve të shqipes. Në bisedën në vazhdim me bashkëpunëtorin tonë në Tiranë, regjizorin e Sateliti, do të njiheni me një nga paraqitjet e fundit publike të Elsit. Fjala është për fotot e panjohura të zonjës Edi Turham, me të cilat publiku i interesuar i Tiranës u njoh në maj të vitit 2016. Profesor Roberti, ju falemderit shumë që pranuat ftesën e programit PASQYRA SHQIPTARE. Me kënaqësi. A mund të thoni ju lutem se çfarë ishte ky aktivitet që ju e zhvilluat enkas këtu në kryeqytetin e Shqipërisë? Është më shumë një prezantim, unë erdha për të prezantuar fotografitë udhëtarjes dhe figurës së quar Edith Turham këtu në Shqipëri. Fotografitë kanë qenë në arkiv, koleksioni fotografike e saj ka qenë në arkiv për 1 shekull. Edhe i kemi zbuluar kohë e fundit dhe i prezentova sonte për herë të parë në Shqipëri. Po, për që fotografi bëhet fjalë? Sa copë janë? Janë gjithse Edith Turham ka bërë 450 fotografi në Ballkan, domethënë në Shqipëri dhe në Malinezi. Prej tyre, unë e prezentova sonte 100 copë. Çfarë janë këto fotografi nga ana e përmbajtjes? Çfarë shprehin? Fotografitë janë në fakt mund të themi fotografi turistike të kohës. Edith Turham erdhi si udhëtare, si turiste në Shqipëri dhe kishte me vete një kamera të vogël që më duket 1901 apo 2 është futur në treg një kamera të vogël kaq. Dhe ajo i mori me vete dhe shkepi fotot si e bëjmë sot. Fotografitë e saj janë të fisëve të veriut, janë të disa ngjarjeve të kohës, janë të varkëve në lum, në liçenin e Shkodrës, peizazhet, por më shumë janë njerëz të veriut, të Dukanxhinit, të Mirditës, disa fotografi edhe të jugut, ka edhe shumë të Maritëzi.
Domethënë gjysmë fotografive të saj janë në Marinezi gjithashtu. Profesor, ju I keni publikuar për herë të parë këto fotografi apo ka patur prej tyre edhe që janë parë më përpara? Në fakt nuk janë publikuar rast, unë është herë e parë, po janë zjerë nga arkivi, janë prezentuar, unë I prezentova një herë në Londër, në Institutin Mbretëror Antropologjik, në fund të shkurtit këtij viti, në të njëjtën godinë, ndërtesa ku Eli Turham vet I prezentoi fotografitë e vet, domethënë para një shekulli. I nxorëm nga arkivi edhe I prezentova unë. Nuk janë të publikuar ende, kemi dërmend ti botojmë base të bëjmë një album me fotografitë të saj, që do të ishte gjë e bukur. Kemi plane, por do të vinë për vitin tjetër, kërkon një farë kohe. Ajo vetë si është shprehur për këtë fotografi, një mendim I saj, kështu I përgjithshëm? Fakt nuk e di nëse është shprehur ndonjëherë për fotografi. Qofse keni gjetur ndonjë dokumentacion kur keni kërkuar në arkivat ku ju keni gjetë fotografitë, për shembull diçka më të veçantë. Mund t'ju them pas një viti, sepse kemi gjetur edhe korrespondencën e saj me motrën e vet dhe me nënën e vet, edhe përveç kësaj kemi zbuluar edhe ditaret e saj. Domethënë me anë të ditarit të panjohur, domethënë të palexuar deri tani, janë më duket 12 apo 13 librez, tip ditari që njeriu I mban edhe shënime, edhe ruhen në arkiv në Londër, edhe mbase mund t'i botojmë. Sa kohë keni punuar për këtë paraqitje? Them që kemi filluar në vjesht, unë I prezentova siç thash në shkurt në Londër. Tani kemi biseduar me drejtorin e Institutit Mbretëror dhe ai është shumë dashamirës edhe në dispozicion të projekteve të ndryshme që mund të zhvillojmë, siç janë fotografitë ose veprave të artit gjithashtu. Eli Turham ishte piktore. Edhe ka bërë shumë piktor të bukur, vizatime, piktor, akvarel edhe piktor me vaj me temë shqiptare. Ku mendoni se do bëni paraqitje tjetër përveç Tiranës? Faktikisht do të bëj një prezantim në Shkodër. Po, edhe pastaj do shoh nëse ka interes për të bëhet diku tjetër. Mendimi nga Londra si ishte I kolegëve historian, studiues për këtë ide tuaj? Çfarë si u shprehen ata? Po besoj që ka interes. E dini, shkrimet mund të falsifikohen, por një fotografi nuk falsifikohet. Domethënë një fotografi e vjetër, tash falsifikohen fotografitë, por në kohën e saj ishte tamam një pasqyrë e realitetit të Shqipërisë. Shqipërisë veriut kuptohet, me fisit, me kostyme, me cili kishte pushkën e vet, edhe tregime që ka në librat e saj janë shumë të bukur dhe lidhen me fotografitë të saktuar. Profesor, diçka të fundit. Ju nuk jeni shqiptar, po jeni marrë shumë me Shqipërinë, veçanërisht me gjuhën, me përkthimet, me letërsinë shqipe. Po ashtu edhe zonja Durham nuk ishte shqiptare. Çfarë ju bëri që të merreni kaq shumë me Shqipërinë dhe mandej ta doni? Me siguri apo jo? Më duket nuk ka diçka të përbashkët. Eli Durham erdhi në Shqipëri, më shumë I rastësishëm sepse donte të udhëtonte. Ishte me depresion, mjeku I saj tha, shko, vazhdo diku. Dhe ajo erdhi përfundoi në Shqipëri. Rastësisht, edhe u dashërua me Shqipërinë. U dashërua në fillim me Marinezi, edhe pastaj kur ka njohur Ballkanin më mirë, erdhi më shumë në Shqipëri edhe ishte mbështetëse shumë I madhe e çështës shqiptare. Në librat e saj, në letrat e saj, zë I fuqishme ishte. Mua unë jam kaq I vogël në krahasim me Eli Turham, por për mua është rastësi them. Unë erdha në Shqipëri para shumë viteve, më duke vend shumë interesant, vendi çuditërave them unë, sepse ka shumë çuditëra që s'kuptohen në botë. Edhe unë desha të bëj këtë vend të njohur. Ky është qëllimi punës ime, vetëm që Shqipëria të kuptohet dhe shqiptarët të mirë kuptohen në botë. Ka gjithmonë diçka të papritur me shqiptarët. Janë shumë të shpejt, ambientohen shpejt, improvizohen shpejt, sepse planifikim nuk është fjalë shqiptare, nuk planifikojnë gjërat, edhe në momentin e fundit fillojnë me aksion, edhe për çurin gjërat dalin mbar në shumicën e rasteve.
Jo, jam një njerëz shumë të... Unë kam shumë qef shqiptar, herë pas herë i mërzitëm për shqiptarët, sepse janë edhe grinda vec, edhe janë... ju e dini më mirë se gjak në set, kurse unë jam tip nga Veriu, edhe dua gjërat më të qetë, por mua më tërheq ky vend, gjithmonë më ka tërhequr. Dhe keni në mend të ktheheni shpejt në Shqipëri? Po siguri, unë kthehem sa të mundëm në Shqipëri, në Kosovë, në trevet shqiptare në përgjithësi. Gjithmonë gjej diçka interesante, do një zbulim, diçka me interes, edhe mendoj, mund të shfrytësoj, të botoj diçka. Diçka për planet juaja që keni në dorë, çfarë keni konkretisht tash për botim, për publikun e gjerë, çfarë mund të thoni? Në procesin tuaj krijues, çfarë keni më së fundi? Kam disa botime. Botimi im i fundit është një antologji të prallëve shqiptar gjamanisht. Domethënë janë prallë të mbledhura nga albanologët të shekullit 19, edhe 20, unë i kam mbledhur një libër, janë afërsisht 100 prallë shqiptare të botuar që unë i ribotova gjamanisht. Kam edhe ide të ndryshme për gjëra të ndryshme, po ju tregoj që janë botuar më shumë, më mirë. Profesor, ju falenderit, ishte kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë bashkë. Në emër të gjithë televizionistëve që na ndjekin në Kanada, unë ju falenderoj edhe një herë, duke ju uruar suksese në punën tuaj krijuese. Ju falenderit. Jam shumë i gëzuar veçanërisht që shqiptarët e Kanadas më dëgjojnë, sepse duke qenë kanadez dhe kam edhe zemër aty, zemër në Shqipëri, zemër në Kosovë, edhe i përshëndes të gjithë. Ju falenderit. Falenderit juve. Të dielën e ardhshme, pra më 3 qershor, prej orës 1:30 pasdite, në 739 Browns Line në Etobicoke, do të mbahet shfaqja e përvitshme e talenteve të reja shqiptare, Marli's Got Talent, e organizuar nga zonja Ina Xoxa. Hyrja është falas dhe janë të ftuar të gjithë dashamirësit e artit dhe veçanërisht të gjithë ata që duan të nxisin talentet shqiptare në Kanada të moshave nga 3 deri në 8.